Anastasia Lukashova u gjetë plagosur rënd pas një sulmi të një Ariu, teksa ishte me pushime me familjen e saj në rajonin Severojensiek në Rusi. Por ajo humbi jetën gjatë rrugës për në spital. Incidenti I rënd ndodhi në tajgat piktoreske të liqenit Lesnoi, pranë fshatit të Bajkal. Gruaja po ecën një shteg në pyll kur besohet se u sulmua nga një Ari I murë. Bashkëshorti e kishte gjetur atë të plagosur, por për fat të keq ajo vdiq gjatë rrugës për në spital. Thuaj në deklaratën e policisë. Kushtohet se ekspertët ishin dërguar në zonë për kërkuar Ariun vrasës. Këtë vit janë disa rajone në Rusi dhe vendet e tjera të botës që po raportojnë numra më të lartë se zakonisht të sulmeve të arrive ndaj njerëzve. Moti I that e nxehtë besohet se ka shkaktuar mungesë të ushqimit në pyll, si manaferat e manatokat, dhe si rezultat ato po afrohen më shumë në kampet apo strukturat e pushimit të njerëzve.